Une s'jam s'jam dërgune ngarkus, mi ranu njerëzit, ama mi testue. I pa njëri thot, thuja ti një fjalë, kqyre çka po të thotë masani ti. Po bane me burrë, thuja keq çka ki me thanë, pastaj kqyre çka ka me të thanë, që kjo burrni, apo? Jo ti, gjuje një fjalë, kqyre ti testoj, e keni pa kri... Kjo valla probleme tani që jemi te familja. Shumica e problemeve bëhen qështu. Shkon e merr një nasihat të gabum. Po thuja ti nanës qështu burrit tan kqyre çka po të thotë. Po ama i ka mundësi ta shlon çikën ta le te shpia. E pastaj çka? Shohim pastaj ndonjëherë edhe arroganca të larta. Ani thot ti e kon drejt. Se se prishet një familje për një për një tek dikujna, për një një ignorancës dikujna, ani nanë e ki po s'di, rri. Nanë e ki po, babë e ki po s'di, rri. Vetë di kanë çka di. Mos e prish familjen. Allahu xhelle ve ala në gjuhën e pejgamberit na ka mësuar se gjëja më e urrejtur te Zoti cila i gjërave hallall talak. Se do Allahu talak. Ku jet ai fëmijë? Një copë jet te nana, një copë te baba. Andaj, sa është e rëndë që ti ta prishësh një familje? Kujdes, kujdes, kujdes shumë. Andaj çka i tha?